duke të ndëruar ju përshëndes nga kjo hapësirë informative. Jemi në A2 sot dhe edicioni informativ i orës 14 do të ketë këto titull kryesor. Seanca për Sajmir Tahirin u shty sërish, ish-ministri deklaron se po kalohet çdo limit me zgjatjen 5 herë të hetimeve në çështjen ku ai është i përfshirë. Meri hapjen e çështjes së mbikëqyrjes elektronike, prokuroria e Tiranës do të rihetoj tenderin e byzulykëve dhe do të kryej verifikime edhe ndaj dy ish-ministrave të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Flet për A2 CNN Gazmend Bardhi, ish-ministri teknik i drejtësisë nga Partia Demokratike, i cili denoncoi parregullsitë. Një 53 vjeçar në Vlorë vrau me thik bashkëshorten e tij dhe më pas tentoi t'i jap fund edhe jetës së tij duke prerë damarët. Ngjarja dyshohet se ka ndodhur për shkak të konflikteve të vazhdueshme mes çiftit. 29 vendet anëtare firmosën në Bruksel protokollin për antarësimin e Maqedonisë në Aleancën Veri Atlantike. Vendimi erdhi pasi Shkupi dhe Athina ratifikuan marrëveshjen e Prespës. Papa Francesku u bë i pari drejtues i Kishës Katolike që pranoi se klerikët kanë abuzuar seksualisht me murgeshat. Papa premtoi se do të bënin më shumë përpjekje për të luftuar fenomenin. Sonte në mbrëmje luhet El Clasico, superpërballja mes Barcelonës dhe Realit Madridit për Kupën e Mbretit. Te katalanësit rikthehet buzëqeshja, rikuperohet Lionel Messi i cili është gati për në fushë. Shtyhet sërish seanca për ish-ministrin e brendshëm. Sajmir Tahiri ishte në prokurorinë e krimeve të rënda duke u ankuar për shtyrjen e hetimeve ndaj tij për të pestën herë. Po kalohet çdo limit, deklaroi ai për gazetarët. Nuk më ka humbur durimi, pres, pa komentuar asnjë veprim të prokurorisë dhe do vazhdoj të pres deri në fund, pavarësisht se gjithçka po ndodhe ka kapërcyer çdo limit të arsyeshëm të kohës kur një hetim mund të bëhet dhe të përfundoj. Pavarësisht se hetimet janë zgjatur 5 herë, kjo është era e parë që unë kërkoj që kjo të mos ndodhë më. Drejtësia e vonuar nuk është më drejtësi. E në qofë se kjo ndodhë me mua, merë një me mëndë të zhdodhë me njerëzit që kanë 1 milion halë në dyrët e gjykatave dhe sistemi drejtësisë dhe nuk gjejnë ndodhë drejtën. Nuk mbahem peng nga askush. Unë kam respektuar drejtësinë, jo, kërkoj gjykata. As kishte asnjë sekret të më besoni. Po për çfarë shtyn sërish? Dhe ju keni aq shumë mesazhe në telefonat tuaj nga prokurorët sa nuk kam më sekrete në këtë institucion. Unë sigurisht që i kam edhe mund t'i bëj publike. Po kjo nuk ka lidhje. Ka kohë për të gjitha. Dhe në këtë vend që jemi ne, nuk kalon njeri pa marrë faturën që i takon. Ma besoni këtë. Konferenca e kryetarëve ka vendosur të marrë kohë për para ngritjes së komisionit hetimor Tahiri 2, por për më shumë do të lidhemi me Marcela Karapançun që do ta kemi tani në një lidhje të drejtë për drejtë. Marsi, a kishte debate për këtë pikë mes palëve në komision? Në mbledhje në fakt në më saktë? Pas një dyshim që po, përsa i përket komisionit Tahiri Arlin, mund themi se ka pasur debate të shtruara mes mazhorancës dhe opozitës. Në këto dy dokumente që unë kam në duar, kam siguruar kërkesat e Partisë Demokratike për komisionin hetimor Tahiri 2. Po ta pakzojmë në këtë mënyrë. Ndërsa kjo tjetra është komisioni hetimor, kërkesa për komisionin hetimor të ngritur në përfundim së së cilit ka qenë data 6 dhjetor. Duke u nisur nga këto dy dokumente të siguruara pikërisht nga konferenca e kryetarëve. Unë kam mësuar se përplasja më së shumti ka qenë për objektin. Vetë komisioni i parë, i cili kishte si objekt ngritjen e komisionit hetimor për të kontrolluar veprimet dhe mosveprimet e organeve shtetërore në parandalimin dhe goditjen e fenomenit kultivimit të trafikut të lëndëve narkotike, përfshirë edhe për çështjen që prokuroria po hetonte për zotin Sajmir Tahiri si ish-ministër i brendshëm, këtë radhë në kërkesën e bërë depozituar në datën 1 shkurt, kthuhet se do të kërkohet hetimi ligjshmërisë së veprimeve administrative të organeve të pushtetit legjislativ apo ekzekutiv të kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike për gjatë periudës 1 janar 2014-1 janar 2018. Dhe pikë së pari, te këto data,
mbetet edhe ngërçi I parë mes mazhorancës dhe opozitës, pasi sipas mazhorancës nuk mund të hetohet një ish-ministër që tashmë, duke kujtuar faktin që nga marsi 2017-s nuk mbante më postin e ministrit të brendshëm, të hetohet si qytetar I lirë, pra Sajmir Tahiri, deri në datën 1 janar 2018. Kjo ishte pika e parë lind që palët politike patën ngërçi në konferencën e kryetarëve. Po, ndërkohë socialistët çfarë kanë kërkuar? Socialistët kanë kërkuar të marrin më shumë kohë, pasi përveç faktit se pohetohet më shumë se sa një ish ministër, por dhe një qytetar I lirë, socialistët kanë kërkuar që të ketë më shumë kohë. Nga data 1 që shkurt, kur është bërë depozitimi, më pas zoti Spau ka thënë se nuk e kanë pasur kaq kohë të mjaftueshme sa për të lexuar kërkesën. Në fakt, burimet nga socialistët brenda konferencës së kryetarëve kanë thënë për A2CNN se e kanë marrë vetëm sot të printuar këtë kërkesë zyrtare të Partisë Demokratike për ngritjen e Komisionit Hetimor. Ata në asnjë moment nuk kanë kundërshtuar pajtueshmërinë e tyre për të miratuar ngritjen e këtij Komisioni Hetimor Tahiri 2, sikurse mund ta pagzojmë kështu, dhe kanë kërkuar më shumë kohë për t'u njohur pasi jo vetëm që kanë ndryshuar pothuajse 90% sipas socialistëve të gjithë përbërjes së kërkesës së këtij komisioni, kanë ndryshuar gjithashtu edhe objekti, pra bëhet fjalë për ndryshimin e objektit të hetimit që do të bëhet nga Komisioni Hetimor Tahiri 2. Këto janë pikat kryesore të cilat nuk kanë gjetur. Socialistët kanë kërkuar të paktën 24 orë kohë, kanë 15 ditë kohë për të cilat kushtetuet ja jep ligji dhe kushtetuta, por kanë kërkuar 24 orë kohë për të shqyrtuar më shumë këtë projekt ligj të këtë kërkesë të Partisë Demokratike. Ndërkohë, nëse më lejon Arlind, ka pasur një reagim pas mbledhjes së konferencës kryetarëve nga ana e zotit Spaho, edhe kryetari grupit parlamentar, I cili ka deklaruar se skema e Diramës për të zvarritur hetimet ndaj Sajmir Tahirit të zgjerohet nga prokuroria në parlament. Partia Socialiste dhe Dirama kanë ndërtuar një skemë për të zvarritur hetimet ndaj Sajmir Tahirit dhe refuzuan ngritjen pavones të komisionit hetimor Sajmir Tahiri. Në përpjekje për të zvarritur sërish të drejtën kushtetuese të opozitës për të kontrolluar qeverisjen, që në këtë rast bashkëqeverisje me bandat Partia Socialiste kërkoi kohë për t'u njohur me kërkesën tonë të komision hetimor. Do të ndjekim tani edhe sinkronin për sa I përket deklaratës në dyert e kryesisë së kuvendit nga ana e zotit Spaho. Sot ushtarët e Diramës konferencën e kryetarëve refuzuan ngritjen e komisionit hetimor për Sajmir Tahirin. Në përpjekje për ta zvarritur sërish të drejtën kushtetuese të opozitës për të kontrolluar qeverisjen, që në këtë rast është bashkëqeverisje me bandat, Partia Socialiste kërkoi kohë për të njohur me kërkesën tonë për komisionin hetimor. Pasi e bllokuan për gati një vit hetimin nga parlamentit veprimeve të Sajmir Tahirit dhe Edi Ramës për trafikun e drogës, duke mos na vënë në dispozicion asnjë dokument, kërkuan që të njihen me ndryshimet që ne kemi paraqitur në kërkesën për komisionin hetimor. Megjithëse kërkesa është depozituar në kuvend që ndatën një shkurt. Marsi, flasim tashmë për dy komisione hetimore, Tahiri 1 dhe Tahiri 2, siç janë pagzuar edhe në jargonin gazetaresk të përditshëm. A ka ndryshime midis njëri tjetrit të tipit procedural, ligjor, dhe nëse ka, cilat janë ato? Po, patjetër, dy komisionet përveç faktit që do të ketë një shtrirje kohore ndryshe nga ajo çfarë ishte me periudhën e hetimit të zotit Tahiri si ministri I jashtëm, është ndryshuar dhe përbërja. Nga 9 antar është bërë një zëvendësim të ketë 11 antar. Është ndryshimi që përkon me kërkesën e Partisë Demokratike, me kohën e hetimit nga 6 muaj të bëhet 3 muaj, pra të ketë 3 muaj afati kohor I Komisionit Hetimor për Tahirin I cili do të ngrihet dhe do të ketë ngushtim të kohës për të cilën do të hetohet e papërcaktuar nga data 1 janar 2014 deri në 1 janar 2018 që përbënte në fakt edhe një lloj shqetësimi apo një lloj gjendje të jashtë objektit të atij çfarë ka mbyllur punimet pra komisioni në datën 6 2018. Ishte Marcela Karapanço në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Falenderoj për të gjitha detajet. Prokuroria e Tiranës rihap çështjen e mbikëqyrjes elektronike dhe rinisin hetimet për tenderin e Byzylykëve. Lajmi është konfirmuar nga prokuroria e re e prokurorisë së Tiranës Elizabeta Jumeraj për A2CNN.
Verifikime po kryen edhe ndaj dy ish ministrave të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët do të merren në pyetje për pozicionin dhe rolin e tyre që kanë pasur në 5 tendera. Deri tani, 12 persona janë nën hetim, 4 prej të cilëve me mas arrest shtëpie dhe disa të tjerë janë me detyrim paraqitje. Roli I ish ministrave Ylli Manjani dhe Petrit Vasilit do të shihet nëse kanë firmosur ose jo në lidhje me tenderat, të cilët arrin miliona euro abuzim. Ditën e sotme përfunduan në pranga 4 ish zyrtarë të ish ministrisë së drejtësisë, ish sekretarja e përgjithshme Juliana Hoxha, drejtori ekonomik Aurel Lamçe dhe dy specialistët e IT-së Lucien Ali dhe Arlin Dalikaj. Gazmend Bardhi, ish ministri I teknikit drejtësisë në 2017, konstatoi parregullësitë në tenderin e Byzylykëve duke shndërruar në çështjen më të debatuar kur demokratët kishin disa ministra në qeverinë Rama. Në një reagim për A2CNN, Bardhi, sot sekretari përgjithshëm I Partisë Demokratike, deklaron si në çdo detyrë që më është ngarkuar si ministri I drejtësisë, kam punuar me përgjegjësi institucionale edhe ligjore për interesin publik për këtë rast dhe çdo parregullsi e shkelje që kam konstatuar Unë jam drejtuar organeve kompetente deri tek auditi Ministrisë Financave dhe Prokuroria shprehet ish ministri në këtë reagim dhënë për redaksin tonë të lajmeve. Pes muaj pas marrjes së detyrës Stefan Çipa, drejtori I burgjeve është shkarkuar. Ai I zvendësoi Arben Çukon në shtator të vitit kaluar. Një tjetër ish deputet ky I Partisë Socialiste në krye të burgjeve, I cili u arrestua atëherë pasi emri I tij doli në përgjimet e një të dënuari dhe se dyshohej që kishte marrë para për dhënien e lejeve për të dënuarit gjatë kohës që ai drejtonte institucionin e burgjeve. Pas postit të drejtorit të burgjeve, Çipa do të drejtojë entin kombëtar të banesave. Krim në familje në Vlorë, një 53 vjeçar ka vrarë me thik bashkëshorten e tij dhe më pas ka tentuar të jap funde dhe jetës së tij duke prerë damarët. 53 vjeçari Teodor Lera, sipas njoftimit zyrtar të policisë, është dërguar në spitalin e Vlorës pas dëmtimeve që I ka shkaktuar vetes, ndërkohë dyshohet se ngjarja e rënd ka ndodhur pas konflikteve të vazhdueshme që çifti kishte mes tyre. Viktima Eva Lera, 45 vjeçë, nën e dy fëmijëve, mësohet se është goditur edhe herë tjetër nga bashkëshorti, por sërish janë kthyer të jetojnë së bashku. Fqinjet flasin për një tragjedi të paralajmëruar që mund të ishte shmangur nga institucionet përkatëse me vendosjen e urdhrit të mbrojtjes. Ma kamerën në Ma kamera në Ambasadorët e 29 vendeve antare të NATO-s përfshirë edhe Shqipërinë firmosën në Bruxelles protokollin për antarësimin e Maqedonisë në Aleancën Veri Atlantike. Vendimi erdhi pas ratifikimit të marrëveshjes së Prespës nga Parlamenti I Athinës dhe I Shkupit. Miratimi I marrëveshjes së Prespës në parlamentet e Athinës dhe Shkupit u shpërblye shpejt me firmosjen e protokollit për antarësimin e Maqedonisë së Veriut në NATO. Në ceremoninë e nënshkrimit ishin të pranishëm 29 ambasadorët e vendeve antare, e gjithashtu ministri I punëve të jashtme të Maqedonisë, Nikola Dimitrov. Protokolli u nënshkrua edhe nga Shqipëria. Sekretari I përgjithshëm I NATO-s e cilësoi këtë si një moment historik. Ju kemi pritur për një kohë të gjatë që të na bashkoni në familjen tonë. Me nënshkrimin e protokollit fillon procesi I ratifikimit I cili I pres që të kaloj lehtë. Nga sot përfaqësuesit tuaj do të na bashkojnë në këtë tryezë. Antarësimi I plot në NATO do të ndodh pas ratifikimit të dokumentit nga të gjitha parlamentet e shteteve antare, e megjithatë që tani Maqedonia do të jetë pjesë e sistemit dhe procedurave të NATO-s, por pa të drejtën e votës. Maqedonia do të jetë së shpejti Maqedonia e Veriut. Kjo është çështje ditësh. Kemi dëshmuar se mund të zgjidhim problemet me të cilat përballemi. Ky akt sot është rezultati I punës dhe përpjekjeve të shumë gjeneratave dhe përgjegjësie brezit ton. Me marrëveshjen e Prespës Maqedonia ndryshon emrin në Maqedonia e Veriut, pranon se gjua maqedonase është pjesë e grupit të gjuhëve slave dhe se identiteti I saj nuk ka asgjë të përbashkët me maqedonasit e lashtë.
Eurokomisioneri për zgjerimin dhe fqinjësinë e mirë Johannes Hahn përgëzoi Maqedoninë Veriore për nënshkrimin e protokollit antarësimit në NATO. Zyrtari Europian me anë të një postimi në Twitter shkroi se ky zhvillim është një kontribut për paqen dhe stabilitetin në Ballkanin Perëndimor dhe më gjerë. Menjëherë pas nënshkrimit të protokollit reagoi edhe ish kryeministri Nikola Gruevski. Duke uruar në mënyrë ironike në Facebook, ai thotë se pas situatës së sapo krijuar është koha për një strategji të re kombëtare. Mesazhi urimi ka dërguar edhe Shqipëria. Presidenti Ilir Meta shkroi në Twitter se ky është një vendim i duhur në kohën e duhur dhe rrit sigurinë, stabilitetin rajonal dhe forcon NATO-n. Asambleja e pedagogëve ka vendosur të zhvilloj bojkot të mësimit një herë në javë. Ky ka qenë një nga vendimet e mbledhjes së ditës së sotme. Që kjo javë të shpallet javë proteste në stafi akademik i Fakultetit Historisë dhe Filologjisë dhe në vijimësi në javët që vijnë protestat vazhdoj një ditë në javë sipas një kalendari javën e parë të hënën, të dytën, të martën e me radhë. Qëllimi i kësaj proteste të vijushme do të jetë ndërgjegjësimi i gjithë opinionit për gjithë problematikën e gjerë që ka arsimi i lartë në Republikën e Shqipërisë. Do të shkojmë live me Komisionin e Medias, atje ku vijojnë debatet me ministrin e Brendshëm Sandër Lesha, i cili është thirrur atje për të raportuar në lidhje me ndërhyrjen e policisë së shtetit në ambientet e universiteteve. Ndjekim një punimet. Tuaj, jo për shkak se jeni apo nuk jeni socialist, jo për shkak se jeni apo nuk jeni katolik, po për shkak të asaj çfarë përfaqësoni ju, do të jeni një ministër që do të nderoni postin tuaj dhe do të jepni Shqipërisë dinjitet. Dhe unë e kam këtë bindje dhe ju kërkoj që përtej emocioneve edhe ju të përmbarjen emocione, pavarësisht nga statusi jon, pavarësisht se jemi apo nuk jemi të përgjeshëm për gjërat që themi, ju të respektoni saksisht kërkesën e nenit që ju ka detyruar që të vini këtu. Faleminderit. Përveç lavdeve, a kishit ndonjë pyetje? Dhe mua më vjen shumë mirë që studentët po ju shohin live për të bërë dallimin e madh se kush është pal me studentët, kush është i shqetësuar për dhunën ndaj studentëve. Dhe më vjen shumë mirë që tani live po e ndjekin dhe ne kemi me 10 mesazhe gjithsesi. Ju kanë refuzuar në mënyrën më të paimagjinueshme me studentët. Ju kanë refuzuar, ju kanë fishkëlyer, jepni të plotate. Se si ju fishkëllej, nuk ka ndodhur asnjëherë, nuk ka ndodhur asnjëherë. Thoni çfarë doni, çfarë doni, por nuk ka ndodhur asnjëherë që studentët të ju fishkëllejnë. Nuk ka ndodhur asnjëherë që opozitën, opozitën pa fishkëllim të mos e pranojnë. Nuk ka ndodhur asnjëherë. Asnjëherë mbarut atë pjesën e servilizmit, vazhdojmë punën me këtë gjë në atë dyshin. Zëra kryetare, mbyllja e servilizmit. Tash vazhdojmë. Ministri në mënyrë sistematike në të gjitha mënyrat që ja u ka lypur studentëve takimin, është refuzuar në Vlorë, në Shkodër, në Tiranë, kudo Elbasan, kudo që ka shkuar, e kanë përzën, e kanë quajtur krye mashtrus. Kjo është, nuk i besojnë, është krye mashtruse. Po, po të bërë asë i pyrje. Pa dashur të him në replika, pa një më kojnë djesë 5 sekonda, pa dashë të him në replika, 5 sekonda. 5 sekonda. 5 sekonda. Ka Fadili. Fadili e ka. 5 sekonda. E para. E para, që nuk... E kryetare, këtu replikë me mu njërë si nuk jenë antarë të këti komisioni, nuk mund bëjnë. Nuk i bëjnë fajrë, jo, jo, për nuk gjumë mësaj. Nuk mund bëjnë. E dyta, për një ato rrizma që të regoj, unë propozoj që të jepi një dekorat nga në Parti Socialiste e Mustajet dhe kaj. Janë debate që po zhvillojnë në Komisionin e Medias dhe Mjeteve të Informimit Publik. Në fakt, aty është thirrur Ministri Brendshëm Sandër Leshaj për të dhënë llogari për ndërhyrjen e policisë disa ditë më parë në vendin ku studentët ishin ngujuar për të kundërshtuar ligjin e arsimit lartë dhe që pasoi protestën e tyre. Ne do të ecim më tej në këto çaste, do të flasim për zhvillimet të tjera. Sfidat me cilat përballet rajoni dhe Europa dhe kërcënimi rus ishin temat kryesore të diskutuara në Kongresin Amerikan. Në fjalën e tij, presidenti Ilir Meta vlerësoi rolin e Shqipërisë në Ballkan, ndërsa theksoi si shumë të rëndësishme një marrëveshje finale mes Prishtinës dhe Beogradit. Sfidat europiane dhe sjellja malinje e Rusisë ishte tema kryesore e Forumit të Sigurisë, organizuar në Senatin Amerikan nga Fatmir Mediu, dhe kryetari i Komisionit të Sigurisë, Sam Jim Inhofe.
jo vetëm Shqipëria, por i gjithë rajoni i Ballkanit, sipas krye republikanit Mediu, përballet me sfida, duke nisur nga sundimi i ligjit, lufta ndaj korrupsionit dhe drogës, ndaj terrorizmit dhe zgjedhjet e lira të ndershme. Senatorët dhe profesues nga 17 vende u ndalën gjatë tek sfidat në rajonin ton, me theks të veçantë tek Kosova dhe Serbia. Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta dha një mesazh të qartë, teksa nxit Prishtinën dhe Beogradin drejt një marrëveshje finale. We are convinced that the final agreement between Kosovo and Serbia will produce... Një marrëveshje finale mes Kosovës dhe Serbisë do të sjellë paqe, stabilitet, siguri në terma afatgjatë në rajon, me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian si garant. Rezultatet e kësaj marrëveshje finale do të thotë se Kosova do të njihet nga Serbia si një shteti pavarur dhe si antar i Kombeve të Bashkuara. I vetmi ndryshim kufijsh për të cilin ne duhet të punojmë natë e ditë në rajonin ton, është zgjerimi i plot i kufijve evropian për Ballkanin Perëndimor. Duke folur për Rusin dhe paktin e saj në Ballkan, Meta u ndal tek vizita e fundit e Putin në Beograd. Një rënje e impaktit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe më pak përfshirje nga Bashkimi Evropian në rajon mund të krijojë një vakum që mund të rrisë prezencën e Rusisë dhe aktorëve të tretë në këtë rajon. Destabilizimi i rajonit është në interes të Rusisë, ndërsa fati i rajonit është në Bashkimin Evropian dhe NATO. Gjatë vizitës së tij në Beograd, presidenti Putin akuzoi Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian në përpjekje për të destabilizuar rajonin. Ne do të donim që Rusia të respektojë aspiratën euroatlantike të vendeve të rajonit. Pavarësisht sfidave me të cilat ndeshet Ballkani, prania e tij në NATO është domosdoshme, tashmë pas Malit të Zi dhe Maqedonisë së Veriut. Teksa vijojmë të konsolidojmë demokracinë tonë, shtetin e së drejtës, luftën kundër krimit të organizuar dhe influencën e jashtme që kërkon të kontrollojë rajonin tonë, ky proces kritik nuk mund të ecë përpara pas sfida. Papa Francesku pranon për herë të parë skandalin që ka përfshirë kishën me abuzimin e murgeshave nga klerikët. Ai thotë se po bëhet çështë mundur për të luftuar këtë fenomen, ndërkohë ati i shenjtë kërkoi që të jepet fund keqtrajtimit të grave. Papa Francesku pranoi se klerikët kanë abuzuar seksualisht me murgeshat dhe në një rast ato janë mbajtur si sklave seksi. Ati i shenjtë tha se në atë rast, para ardhësi i tij, Papa Benedikti u detyrua që të mbyllte një kongregacion me murgesha që abuzoheshin nga priftërinjtë. Mendohet se kjo është hera e parë që Papa Francesku pranon këto zhvillime. Nuk është diçka që bëhet nga të gjithë, por ka patur priftërinjtë dhe peshkop që e kanë bërë këtë. Mendoj se akoma ndodh, pasi kjo nuk ndalon në momentin që zbulohet. Kjo vazhdon dhe ne kemi punuar për të goditur këtë fenomen. Kemi pezulluar disa klerikë dhe disa të tjerë janë përjashtuar. Papa Francesku i bëri këto komente gjatë rikthimit në Vatikan nga vizita historike në Emiratet e Bashkuara Arabe. Ati i shenjtë gjithashtu tha se gratë trajtohen akoma si qytetarë të klasit të dytë dhe kërkoi të bëhet më shumë për t'i dhënë fund këtij keqtrajtimi. Ndërkohë, Barcelona do të luajë në El Clasico me një fanell speciale për të nderuar vitin e ri kinez. Barcelona pranon se nëse një lojtar i Realit Madridit dëshiron të lërë Bernabeun, do të hidhej në sulm për të fituar shërbimet e tij. Situata ka të bëjë me mesfushorin madrilen Isco, i cili me ardhjen e trajnerit Solari ka gjetur shumë pak hapësira në formacion. Nëse dëshira e lojtarit ekziston dhe gjithçka është e rregullt, sigurisht që ne do të firmosim me të, ishin fjalët e presidentit të Barcelonës Bartomeu, i cili lë të hapur dyert e Camp Nou për fantazistin 26 vjeçar në merkaton verore. Në këtë hapësirë informative ndoqët. Seanca për Sajmir Tahirin u shtysërish, ish ministri deklaron se po kalohet çdo limit me zgjatjen 5 herë të hetimeve në çështjen ku ai është i përfshirë. Me rihapjen e çështjes së mbikëqyrjes elektronike, Prokuroria e Tiranës do të rihetoj tenderin e byzylykve dhe do të kryej verifikime edhe ndaj dy ish ministrave të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Flet për adysjenen nga Zmend Bardhi, ish ministri teknikit drejtësis nga Partia Demokratike, i cili denoncoj i pari pa regullësit. Një 53 vjeçar në Vlorë vrau me thikë bashkëshorten e tij dhe më pas tentoi t'i jap fund edhe jetës së tij duke prerë damarët. Ngjarja dyshohet se ka ndodhur pas konflikteve të vazhdueshme mes çiftit. 29 vendet antare firmosën në Bruxelles protokollin për antarësimin e Maqedonisë në Aleancën Veri Atlantike. Vendimi erdhi pasi Shkupi dhe Athina ratifikuan marrëveshjen e Prespës.
Papa Francesku u bë i pari drejtues i Kishës Katolike që pranoi se klerikët kanë abuzuar seksualisht me murgeshat. Papa premtoi se do të bënin më shumë përpjekje për të ndaluar dhe luftuar fenomenin. Sonte në mbrëmje luhet El Clasico, super përballja mes Barcelonës dhe Realit Madridit për Kupën e Mbretit. Tek Katalanasit është rikthyer buzëqeshja pasi Lionel Messi është rikuperuar dhe është gati për në fush. Me këto informacione ne kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative, por përpara se të ndahemi ju kujtoj si gjithnjë faqen tonë të internetit a2cnn.com ku do të gjeni zhvillime nga vendi, rajoni dhe bota të minutave dhe të orëve të fundit. Bashkëmiru pafshim.